Në Petrel është ngritur një akademi e re për të sërvitur, e cila do t'ju shërbejë të gjithë sportistëve dhe të rinjve. Kompleksi sportiv Futboll Republik ka tre fusha të mëdha futbolli me kapacitet prej 1000 persona. Kryebashkiaku Erjon Veliaj i pranishëm në inaugurimin e këtij kompleksi, tha se është e nevojshme që të rinjtë largohen nga baset e kazinot për të marrë më shumë me sport. Një qytet ku të rinjtë merren me sport, ku largohen nga pikat e baset, nga lotët, nga kazinot, hera e parë këtë vit në 29 vitet e fundit, 28 vitet e fundit, ku janë mbyllur më shumë pika bastesh dhe janë hapur më shumë terrene sportive. Kemi punu me Kalan e Petreles, kemi punuar me Muret Ilire, po bëhet Panto, një tjetër qendër arktimi, është këtu në fund Football Republic, pasja e 4-5 stacioneve në Petrel e kthej në një destinacion. Vetëm për një drek, vetëm për një dark njerëzit nuk vinë, po në qoftë se kjo kombinohet me gjithë këto aktivitete, unë besoj që të ardhmen e kemi shumë të mirë për Petrelën. Velien nënvizoi se ngritja e kësaj akademie do të sjellë zhvillim për zonën, jo vetëm në infrastrukturë, punësim, shitjen e produkteve bujqësore dhe blegtorale dhe zhvillimit të bizneseve, por edhe duke u bërë një pikë tjetër atraktive për qytetarët e Tiranës.